është gjëna, thët më falë në një vend ku ka alkohol. Edhe ta përshkrym situatën në ato matë mirën edhe pastaj duke ratë të poshtë. Vendi maj mirë, ku duhet më falë besimtari, janë gjamijat. E, të gjamijat, pastaj janë tri gjamijat që janë ma kryesorët. Është qabja, një namazë, një qimi namazë, pastaj gjamija pejgamberi së Allah, një namazë, një namazë, edhe gjamija e Aksas në Kudës të Palestines, ku është një namazë, sa 100 namazë me një transmitim, ka transmitime tjera. Pastaj vinë gjamit e tjera, ku pejgamberi së Allah, ka thonë vendet matë mirë në fëtyrë tokës, janë shpijat e Zotit, pra gjamit. E, nëse nuk mundemi këtu, atër kudo që mundemi, Allahu Gjeleshanu këti ummeti ja ka bot leju me në kretë në ftyrën e tokës, mu falë kudo dhe më thonë në ftyrë tokës, përveç në banjo edhe mërënë në vareza nuk lejohet. Përveç në banjo në vecë, ato vecë tradicionale edhe në vareza. Tashë, me zgjedh vendin ko maj mirë, po. Nëse nuk kemi alternativ tjetër, Islami thëtë detyrimisht do të mu falë. Të çështja e alkoolit, një vend ku ka alkool, pra nëse është një restorant ku ka alkool, një vend, na mundohemi me gjetë një alternativë tjetër. Me dalë për jashtë në barë, tjere, me një magazin. Nëse nuk kemi kurfar alternative, presim deri sa të afrohet koha fundit, e shohim që s'ka alternativë tjetër, jemi detyruar e falim edhe çka, nuk ka problem, absolut kjo gjë, nuk ka problem, përderisa i ke marrë sebeb.